është qartë që qeveria ka një agjendë reformash, reforma në drejtësi dhe një sër reformash të tjera në luftën kundër korrupsionit, krimit të organizuar dhe për parandalimin e emigracionit të paligjshëm. Në këtë aspekt, Shqipëria është një partner për ne dhe ne duam të ambështesim atë në rrugtimin e sajtë më teshëm. Si që dini, brenda BE-s ka debate për zgjerimin ose jo të mëtejshëm të bashkimit evropian dhe të Ballkanit perëndimor. Unë jam i mendimit që ne duhet të fillojmë procesin e negociatave me Shqipërinë, domthonë duhet hapen negociatat me Shqipërinë, sepse për ne ky nuk konsiderohet si përfundimi i proceseve i reformave, por fillimi i reformave. Dhe unë do t'ja sugjeroj kolegëve të mi mbështetjen ndaj Shqipërisë për hapjen e negociatave. Ka pasur një proces shumë të mirë të reformave në Shqipëri dhe këtë e kemi parë, e kanë parë kolegët e grupit tim parlamentar që kanë vizituar këtë ditë Shqipërinë dhe të tjerë do ta shohin që do të vinë këtë ditë në vijim për të parë këtë rrugtim të reformave të Shqipërisë. Ndaj unë dëshiroj që ta mbështes fuqishëm Shqipërinë dhe Ballkanin Perëndimor në rrugtimin e tyre në Bashkimin Evropian, duke kërkuar dhe mbështetjen e kolegëve tanë. Gjatë këtyre ditëve festojmë 30 vjetorin e marrëdhënieve të shkëlqyera ekonomike ndërmjet Shqipërisë dhe Gjermanisë, të konkretizuara më së miri në faktin që Gjermania është investitori kryesor në Shqipëri prej fillimit të viteve 90 deri tani. Janë më shumë se 1 miliard euro të investuara nga Gjermania në Shqipëri dhe sigurisht biseda që zhvillua me Zotin Hapman ka të bëj me zgjerimin e bashkëpunimit edhe në diplomacinë parlamentare dhe e falenderova Zotin Hapman për mbështetjen e vazhdueshme që Gjermania, qeveria federale, por në mënyrë të veçantë parlamenti gjerman i jep Shqipërisë jo vetëm në aspektin ekonomik, por edhe në të ardhmen tonë europiane.